تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. الله كفان. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله. Pra i thot, Allahu ditën në gjykimit do t'i thot Isait alayhis salam, o Isa, biri Marijemes, a ti u the njerëzve, më bëni mua dhe nënën time të adhuruar krahas Allahut. Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bi haqq. Thot Isa alayhis salam, i lartësuar je ti, nuk kam të drejtun të them diçka për cilën, ose nuk më takon mua të them diçka për cilën s'kam të drejt të flas. In kuntu qultuhu faqad alimta. Do të thonë nëse un e kisha thënë, ti do ta kishe ditur. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik, innaka anta 'allamu al-ghuyub. Do të thonë ti e di se çka kam unë veten time, kurse un nuk e di çka ke ti në veten tënde, dhe ti je i gjithditur për fshehtësitë. Do thotë Allahu i drejtohet Isait alayhiselam, dhe kjo është qortim për krishterët. Do të thonë Allahu i thot Isait alayhis salam, a ti u the njerëzve, ma dhuroni mu dhe adhurojni nënën time, dhe këtë Isait alayhis salam nuk e ka thonë asnjëherë. As krishterët nuk mund të sjellin asnjë argument se këtë fjalë ka thonë Isait alayhis salatu wassalam. Edhe pastaj Isait alayhis salatu wassalam distancohet nga kjo fjalë edhe e lartëson Allahun. Pra nuk përgjigjet, jo s'kam thënë. Do të thonë kjo është prej edukatës të lartë, madhështore të pejgamberëve, kur i drejtohen Allahut subhanahu wa ta'ala. Më thëmë përgjigja është subhanaka, ma yakunu li an aqula ma laysa li bi haqq. Më thëmë i lartësuar je ti, i pastën nga kjo fjalë e fliqur, më thëmë që të adhurohet tjetër kush përveç Allahut, Allahu është i lartësuar, nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut, edhe nuk i përshkruajmë Allahut asgjë që nuk i takon madhrisë së tij subhanahu wa ta'ala. Edhe ka thënë, unë nuk më takon mu, nuk duhet unë të flas diçka për cilën s'kam hak, nuk kam të drejtë. Do të thonë se adhurimi nuk është e drejtë e njerëzit. Nuk është e drejtë, do të thonë nuk është e drejtë e Isait alayhis salam që dikush t'i drejtohet me adhurim atij. Edhe nuk është e drejtë atij që t'i thuhet se është biri i Zotit. Pra nuk më takon mua ta them atë që nuk e kam të drejtë. Edhe kuptohet se askush prej krijesave, askush absolutisht prej krijesave, as me lajket më të afërt, as pejgamber të dërguar, as dikush tjetër nuk ka të drejtë që të jetë i adhuruar krahas Allahut subhanahu wa taala. Të gjithë janë robër të nënshtruar, janë krijesa që i drejton Allahu i lartësuar dhe janë të varfër dhe nevojtar për Allahun. Kurse Allahu nuk ka nevoj për askënd, ai është i gjithfuqishmi absoluti. Dhe thot Isa a.s. in kuntu kultuhu, faqad alimta. Do më thënë, nëse i kisha thënë unë këta, ti do të kishe ditur. Ti di se qka ka dalë prej meje, ose qka është thënë, edhe ti di çdo gjë që ka në vetën time, edhe në mendimet edhe zemra e kështu me radhë, dhe kurse unë nuk e di atë qka është të ti. Pra nuk e dim ne çka do Allahu subhanahu wa taala përveç asaj që na ka treguar Allahu në shpalljen e tij. Edhe nuk e dim ne çka ka planifikuar Allahu për në të ardhmen. Do thënë kjo është prej diturisë gajbit që e di vetëm Allahu subhanahu wa taala. Dhe thot innaka anta 'allamul ghuyub. Do thënë ti je i gjithditur për fshehtësitë. Kjo është do thënë edukata e plot e Isait alayhi salatu wassalam, kur flet me Zotin e tij të lartësuar. Pra nuk do të thot Isa alayhis salam, s'kam thënë unë asgjë të tillë. Pra nuk është përgjigje e thjeshtë, por është përgjigje me madhrim dhe me përulje ndaj Allahut subhanahu wa taala. Edhe tani duhet ta mendoj robi këtë situatë. Dhe në çfarë gjendje janë ata të cilët ja kanë mvesh Isait alayhi salatu wassalam. Do të thonë çfarë situata janë në këtë ditë, ata njerëz kur përgjigjet Isait alayhi salatu wassalam me këtë përgjigje. Edhe në vazhdim thotë: "Ma qultu lahum illa ma amartani bih." Pra unë nuk kam thënë atyre asgjë tjetër përveç asaj që më ke urdhëruar ti, të them. Cila është ajo? "En i'budullaha rabbi wa rabbakum."
Pra adhurojeni Allahun, Zotin tim dhe Zotin tuaj. Kjo është ajo që e ka thënë Isa alayhi salatu vesselam dhe të gjithë pejgamberët. Adhurojeni Allahun, i cili është Zoti im, i adhuruar im, dhe ai është i adhuruar juaj i vetëm, i drejtë. Dhe thot, wa kuntu alejhim shahiden, ma dumtu fihim. Edhe unë isha dëshmitar për ta, për sa kohë isha në mesin e tyre. Dhe felemma të wafejteni, kunta antar rakibe alejhim, dhe kur ti më ngrite mua, atëherë ti ishe mbi këqyrës i tyre, wa anta ala kulli shejin shahid, dhe ti e dëshmitar për çdo gjë. Dhe thot Isai alayhi salatu wassalam, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk. Do të thonë nëse ti do t'i dënosh, ata janë robrit e tu. Dhe ti je më i mëshirshëm për ta, do të thonë, sesa ata për veten e tyre. Dhe dhe sikur mos kishin qenë ata, mos ishin rebeluar kunder urdhrave tua, nuk do t'i kishe dënu. Të më thënë, pra në qofë se ti do t'i dënosh, ata e në robrit e tu. Ti mund të bësh çka do o Zoti e lartësuar dhe ti e i mëshirëshëm. Mirë po, ata e kanë meritu dënimin. Dhe thotë, wa in taghfir lehum, fa inne ka entel azizul hakim. Pra nëse i falë, atëre ti e i gjithfuqishmi dhe i urti. Do thotë se dhe falja pre Allahut vjen me fuqin e ti edhe krenarin e ti absolute. Allahut nuk falë për shkak të dobësis, po këndo Allahut a falë, e falë edhe pse është i gjithfuqishëm, edhe është i fuqishëm që ti dënoj, edhe nuk meret në përgjithësi, nuk meret në përgjithësi, si ka thonë Allahut që ajo është fa'alul lima yurid, do më thonë banat që do aji, edhe la yus'alu amma yef'al wa hum yus'alun, do të thon Allahu nuk pyetet për atë që e bën ai, kurse robrit pyeten. Mirpo, nëse do Allahu t'i fal, i fal edhe pse është i gjithfuqishëm. Dhe është i urti që ka përfshirë çdo gjë me urtësinë e tij. Pastaj thot Allahu në vazdim, qala Allahu hadha yawmu yanfa'u as-sadiqin sidquhum, do të thon kjo është ditë në cilën u bën dobi të sinqertëve sinqeriteti i tyre. Ata që janë sinqert, ai sinqeritet do t'ju bëj dobi. Kurse gënjeshtart edhe mashtruesit, do thon do t'ju bëj dëm, do t'ju bëj dëm mashtrimi edhe gënjeshtra e tyre. Ta'allam 'ala al-ulama hatta ta'rif al-islam sahihan.